Mëstuni për ata që vdicën në rrugë të Zotit janë të vdekur, ata janë të gjallë, dhe ata furnizohen nga furnizusi për hershëm, aja është Allahu subhanu wa ta'ala. Ajeti më tutje vazhdan, Ella khaufun alehim më lahum jahzenun. Ata që japin jetën për Allahun, ata nuk do të mërzitën ditën e kiametit. Edhe, jur zekun, prej kujna ja, marin rëzk, prej Allahu subhanu wa ta'ala. Gjithë këto, gjithë na e dim, ndodhi në fundit në Kosovë, zullumqari mbetet zullumqar, se ata që kanë kufër, bojnë zullum, ata që kanë shirkë, bojnë zullum në besim, bojnë zullum në moral, bojnë zullum në mal, bojnë zullum, edhe një prej lojve të zullumit ishte tentimi i një eskalimit situatës për me bojnë një akcion kunder vlezërve tanë dhe motrave tonë në Kosovë. Afrim Bunjako, Allahu e mëshirov dhe pas pranu shëhit. Bëjmë lutje për te, ka qenë musliman, edhe e ka mbrojt vatanin, edhe ka dhon emanetin e ti, duke mbrojt nderin. Një prej informateve, veç para se me hin hudbe, që kam besim të plot ndaj ti, thot Hoxh, Afrim Bunjaku ka qenë shkak i shumë gjaknave dhe viktimave që ka qenë që e ka mbrojtur vatanin. Ka dit me hi këdaj, i ka dalë shkaot karshi. Qka i ka shti karshi? Imani. E Allahu nëse ti ke dalë karshi për me mbrojt vatanin dhe nderin dhe gjakin e muslimanve, qysh përfundon? La khaufun alehim, walahum jahzenun. Del, asë nuk dëshprohesh, asë nuk mërzitesh. Kjo është krenari për neve si musliman, që një njëri ka ndalë shumë gjak në tjerë në aspektin e ekspertve për mbrojtjen e vatanin dhe mbrojtjen e vlezëve dhe motrave tonë Kosovë. Allahu thënë Kur'an, vëjem kuruna, vëjem kurullah, vëllahu khairul makirin. Ata kanë pas një kurth shumë të madhe me ba për muslimant. Por Allahu me një njeri, vëjem kurullah, Allah ja ban kurth atë atynve në përmjet këti vlaut, Allah ja pas pranu shahidja rabbel alemin, vëllahu khairul makirin, kurth atë Allah kënë më të madhe.